falenderoj Gardinin, ndërkohë Taulant Balla Denis, domethën ishte Taulanti. Pas Veliajt ishte i dyti domethën që binte në sy, sepse dëgjova nga koleg që ai kishte pritur që të merrte edhe Tiranën, ëh. Shiko, Taulanti i është hequr një nga qarqet më të rëndësishme për socialistët, qarku i dytë, qarku i thjerit. I iku dhe Ministria e Brendshme, nuk e di, ka qenë një verë e keqe për zotin Balla dhe ndodhi më njëherë edhe pas vizitës në Washington. Kam përshtypjen nuk futet në, për mendimin tim, nuk futet në elitën e Partisë Socialiste që Rama ka përcaktuar, pra, sepse Rama duhet qenë i plot fuqishëm, përcakton dhe elitën e Partisë Socialiste, Taulant Balla nuk është... Jo, pse nxorri është puna, se deri dje ishte. Po, sikrisht, pra, sepse nuk do të jetë më pjesë e ardhshme e partisë, mos u çudit, mos jetë as kandidat as për deputet, pa vështirë se i është lënë në... As kandidat për deputet, po, rrezikon. Po, çfarë do thotë Balla? Ja, tani, sepse po të shikoni lëvizjet e Ramës, ishte një nga ministrat e brendshëm, jo se bëri hata, por nuk bëri asgjë, nuk patëm një ngjarje të rëndë. Jo, s'ka pasur asnjë ngjarje të rëndë. Asnjë ngjarje, pra. Drejt jashtë në fushkruj, nuk ka pasur ngjarje. Patëm një vizit e cilësuar e suksesme në SBA dhe s'kishte asnjë motiv që ai të ndrojë. Nga ministri, pak nga publikisht, se po. Në Rogoz nuk i di motivet që shtyn Ramën për ta hequr ministrin e brendshëm. Iku, pra. Erdhi tani goditja, prap largimi nga qarku i Firës, që e thashë edhe një herë ka qenë qarku më i rëndësishëm, vetëm t'ju kujtoj që këtë qarkë ka drejtuar Gramoz Ruçi, prap. Po, njeriu i dy i partisë. Gjithnjë mendoi që njeriu i dy i partisë qëndron në Firë. Tani hajde flasim për zonën Ballukun, nëse mund të cilësohet ajo sot. Jo, në këtë logjik po. Pra, njeriu i dy i Partisë Socialiste vjen nga qarku i Firit, që është qarku me 16 mandate plus dhe është një bastion i madh i Partisë Socialiste. Madje edhe pushtetin e vetëm që ka Partia Demokratike me zgjedhjen në 2009 e mori pikrisht me një betejë të fortë që Oldashi bërin për një mandat në Firë. Pra, kaq e rëndësishëm është qarku i Firit. Caktimi si, ku di unë, se ç'ishte një sekretar për emigracionin, më kujton atë postin se ç'kishte Etienne Xhafa i për komisioner për digital, komisioner sekretar digital, se ç'ishte një dhe e fshiu fare Rama, nuk e hoqi fare nga struktura. Kështu që duke qenë se emigrantët tanë nuk besoj se do të prodhojnë ndonjë deputet, thjesht do të dorëzojnë disa zarfe kush janë ata më devotshmit për të kryer misionin kushtetues, e shof pas një peshë rolin e Taulant Ballës. Mendoj që nuk është në grupin e ngushtë të Edi Ramës. Nuk ka qenë asnjëherë, ju kujtoj që ka qenë një nga njerëzit që e ka luftuar madje Edi Ramën, Taulant Balla, i cili vinte nga një e kaluar në fillimet e veta, po. Nanoist i flakt, e është dhe sot, Taulant Balla nuk e mohon dhe sot. Kështu që mendoj që duke qenë se Taulanti është një nga njerëzit më të votuar në 2021-shën, ajo e ka marrë qafë. Shiko, njerëzit mos i hyr fare këtij argumenti, sepse po ishe drejtues qarku do jesh patjetër një nga njerëzit më të votuar. Po, pa ishte edhe sekretari i përgjithshëm. Ishte edhe sekretari i përgjithshëm dhe i përdori të dyja funksionet. Kishte pushtet të madh. Pra, nga i 2021-shi, po të shohësh karrierën politike të Taulant Ballës është vetëm në rënje. Se ku do të shkojë? Mos u habit, unë nuk do të habitësha në qofë se në 2025-ën Taulant Ballës do ishte as deputet i parlamentit. Deputet do jetë sepse ka me statuta dhe e tha do më dhënë që vetëm Taulant Ballës nuk futet në këto, po themi, do jetë në listën e mbyllur, jo të hapër. Deputet me një shumicë 84 vota nuk je pa peshë fare. Dakord, pa që aty deputet je ke vlerë kur je 72-73 mandate që është. Aty janë të gjithë pa peshë edhe sot. E këtë di shumë edhe nuk është ai që deputet me peshë kur zgjesh me paratë të tua, po zgjesh me paratë të partisë. Okej, është. Kjo është çështje po avokat, vazhdo avokat për Taulantin. Të lutem. Shiko, në gjitha rastet do vjen klasik ta. Çfarë ndodhi me Taulant Ballën? Kjo është pyetja. Ajo, Taulant Ballën e kemi sqaruar edhe herën e kaluar dhe po them, unë e shikoj si një luftë brendshme edhe pikërisht... Ku është luftë brendshme? Po mi pra ta shpjegoj, pikërisht ajo që i ka marrë sot postin, Belinda Ballugu, do shta e ka parë dhe i diku me zili pozicionin e Taulant Ballës si Ministri i Brendshëm, sepse edhe herën e kaluar të thash që më duket e çuditshme zëvendësimi i zotit Balla, jo për shkak se ka bërë kushtetisë çfarë,
por të paktën ato 10 muaj si ministri i brendshëm, nuk mund t'i thuash atij që në raport me ministrat e tjerë ishte më pak i suksesshëm. Përkundrazi, unë gjykoj, domethënë që ai s'ka pas as edhe një lloj problematike të theksuar, po të kujton Pledi Çuçin, Fatmir Xhafajn, apo... Çfarë gabimi ka bërë që po e tekdisin? Gabimi, ndoshta, ajo që sa... Sekretar për emigracionin, Gabimi që ndronë në 2-3 gjëra të cilat ti zgjon zilin e kundështarit brenda të njëtit, të njëzë strofut. Kujto mirë, në 2000... Brenda Lloyd. Kujto mirë, në 2021 të Olamba... Çfarë, nuk kë konkurrente? Jo, pyetje. Po durom apo ta them se 3 herë nisa nuk më dhe. Brenda Lloyd, unë duha të rikëtu. E ke vest kështë. Po atë të them pra. Po ha. Po pse më ndërpret? Po, jepi. Kë kërcenon. Filloj dhe një nga e para. Kërkuj ndjes. Filloj nga një. Në 2021 kjo zotëria mori 20.000 vota. Po, 27. Po 20 e kusur, më shumë se sa Rama. Dhe ndërko, nga Elbasani e çoi në fier. Po ta kujtosh mirë, 3-4 ditë të para e kësaj lëvizje, u duk sikur aty ai ngeli jashtëzakoni shumë hatri që e hoqi nga Elbasani dhe e çua në fier. Madje pati një incident që kur ndodhi një ndeshje futbolli në Elbasan Arena, ishin dhe ata simpatizatë të Taulant Ballës, si thoshin Taulant Balla gjithë Elbasani. Po. Kjo për të treguar domethënë që ky zotria ishte për Elbasani, nuk ishte për Fierin. Po, ishte për Elbasani, siç e për Fierin, po si ishte si trashëgimtar, le të themi, siç është velia i Babukut. Në moment, në momentin kur ti këtë njerëz e bën dhe ministër të brendshëm, se pozicioni i ministrit të brendshëm në hierarkinë e ministrave është pozicioni vetë të vërtet lakmus dhe jashtëzakonisht i rëndësishëm. Unë po them që ka zgjuar oreksin apo zilin e personazheve të tipit Belinda Balluku apo Erjon Veliaj, të cilët e kanë sulmuar me qëllim që ky të mos rritet politikisht. Kujto mirë sepse që... mund të cënoj... Po, kujto mirë edhe Sajmir Tahirin. Lufta e brendshme midis Erjon Veliaj dhe Sajmir Tahirit bëri që Sajmir Tahiri i hëngri kokën këtij të fundit. Kjo është ajo të cilën unë kam analizuar. Pra, suksesi ka qenë, le të themi, dështimi real, në qëse do të konsiderin dështim, apo ullje në karrierë, të karrierën politikë. Fatkesia e zotit të Balla në rasti konkret. Po ajo që neve në socialistë besoj se e kanë kuptuar dhe ne po mësohemi tani është, që Edi Rama sot të bën mbret dhe nesër nuk të konsiderin asë ushtarë. Dhe ata e kanë kuptuar fort mirë këtë histori. Pra ndaj ku unë dalë të teza e me pashme që i them, kjo është mbreti mërë vla. A je dakord që Taulanti mund të mos futet asë për deputet? Jo, sepse Rama, e tha qartazi, që njeriu, janë dy njerës me statut, tha, nuk do futen direkte në listat të mbyllura, dhe një për këtyre është Taulant Balla. Po pse Taulanti? Sepse a i është sekretar për diasporën, dhe duke qënë se ti nuk arrin dot, se si ta mbledhësh votën e diasporës dhe ta kuptosh se sa vlerë kjo votë e diasporës, është për herë të parë, dhe duke qenë test, e ka lënë, në më dhënë që votë e këtia të mos, si do të kualifikosh ti votën e, që se ka votuar diaspora Taulant Ballën apo jo? Se kualifikon do të? Atër, duke mos arritur do të kalkuloj një gjithë të tilë, a e bën a priori dhe thotë, ky do jetë deputet. Avokat, kjo që tha Denizi që mund mos jetë as deputet, ka dhe më keq, sepse mund të përfundosh edhe në SPAK, siç kanë përfunduar edhe të tjerë. A rrezikon Balla në këtë pikë thash, sepse e vetmi rrezik i Ballës nëse do marrin parasysh ato të cilat janë thënë, është ajo historia me Timsin. Domethënë historia që ndodhi në momentin kur Taulant Balla sapo ishte bërë ministri i brendshëm dhe bëri ato ndryshimet të cilat u ngridai komisioni i hetimor në parlament, ajo mund të jetë një nga problemet le të themi të për zotin Taulant Balla, sepse po të kujtosh mirë, ne kishim ca kohë që ambasada amerikane nuk dilte as në media as në gjë, në momentin kur zoti Taulant Balla ka qenë në zëvendës ministri i brendshëm, i dërguari i Shteteve Bashkuara të Amerikës ka bërë vizitë direkte në Ministrinë e Brendshme ku ka kërkuar, ishte i pari që tha kemi probleme me Timsin, nëse dinim. Ishte ambasada amerikane që zgjoi këtë lloj lajmi tek shqiptarët që ka probleme me Timsin. Unë besoj domethënë që kjo mund të jetë problemi më i madh që mund të ketë një nga problemet. Arjan, si e shef këtë lëvizjen e Taulant Ballës? Që unë gjithmonë kam një tezë ndryshe nga të gjitha ato që thuan. Për mua po e nisë me një pyetje provokative. Ku do shkonte më sipër Taulant Balla? Në pse e quani, po themi, sikterisje, ndëshkim, po, dënim?
Zëvendës kryeministë. Në qovë se the për Erion Velijajin që nuk është njëri partjak, Tavlan Balla është një firti partjak. Po pra, po ku do shkonde më tepër, sepse ai ka kryer detyrën e firit. Ai ka kryer detyrën e kryetarit grupit parlamentar. Një sekond. Ka kryer detyrën e sekretarit përgjithshëm të Partisë Socialiste. Ka kryer detyrat në sekretariate të ndryshme, sekretar organizativ dhe shumë detyra të ndryshme në Partinë Socialiste. Ka qenë sekretar i marrëdhënieve me jashtë të Partisë Socialiste, pra ka qenë njeriu kryesor që ka mbuluar marrëdhëniet me jashtë të Partisë Socialiste dhe ende mbulon raportet e Partisë Socialiste me partitë me Internacionalen Socialiste dhe partitë e majta europiane. Ai mbulon pavarësisht se Romina Kuko e ushtron si funksion, më thon se zyrtarisht dihet që Tavlan Balla është pika e kontaktit bazë. Dhe unë mendoj që Tavlan Balla ndryshe nga Velijaj, pra është tipikisht politikan korridoresh, politikan që është i gatshëm të bëjë çdo rol, pra është servitu. Ai është servitu, ai nuk është pjesë e pretendimit për leadership, nuk ka asnjë lloj ambicie për leadership Tavlan Balla. Dhe ai nuk e ka problem fare të shëtitet nga një pozicion në tjetrin. Jo, mirë, pa tjetër. Fakti që nuk flet askush, pa tjetër, po... Pra, a i se ka farë problem atë... A ishte pas për të në karierë politikë, apo jo? Jo. Jo se na intereson shumë, po... Për sa ko a ishte... Personalisht, neve se na intereson shumë, sepse aty vetëm Rama është... Unë e shokë shtu që Rama me Tavlan Balla... Unë mendoj që njëri u më i besuar i Ramës sot, në Partinë Socialiste është Tavlan Balla. Jo, unë nuk e ndaj këtë, me gjithë të... Unë... Dakor. Është një observim, mund t'jem gabim, 100% gabim. Sepse duke ditu... Duke di, nuk kam informacion, por nuhatja politike, ma ishtë sa kuptojnë politikë, sepse unë analizë sintezën për politikën e kam mbi parime, pra mbi atë që më shesë syri. Unë nuk kam informacion, unë jam njëri izoluar nga informacion, unë fesh katonar, mendoj që unë jam katonar fresku. Goditja ti, duke larguar nga kabineti i qeverisë, ishte goditje që Tavlan Balla nuk e priste. Pra nuk mendoj që është po, ka qenë në koordinim me Ramën që hajt po bëj sikur. Okej. Okay. Ka qenë një goditje ofertë që gaboj, dhe pastër. Maleo da gaboj si i pa informuar që jam dhe intuitiv. Okej. Okay. Un katunar fresku jam dhe un i shoh gjërat nga televizori. Nuk jam pjesë e elitave, nuk jam pjesë e tavolinave, nuk jam pjesë e tryezave. Se ju katunarët edhe Rama kështu thot, katunarët sureli, po ju i jeni më të rrezikshëm, nuk mos e shih si diçka dezavantazh në raport me vetë. Po, ai ka vilë, unë kam shtëpi kështu. Okej, dakor, po. Edhe unë kam apartament dhe kam marrë kredi. Mos u mburr me këtë që me këtë. Jo, po mburrem, jo. Jo, mos e quaj gjë të vogël. Ti je katunar. E quaj defekt pra. Ai që është katunar nga Sureli dominon gjithë Shqipërinë, kështu që po, po. Ti do kesh edhe një pjesë tjetër. Më duhet pak kohë të shkoj deri në Sureli. Okej. Okay. Po, por deri ke fresu kam mbritur pra. Jam katunar që Sarake thashtu. Po. Ti je erore mirë jeni. Por ajo që mund të them është kjo që unë mendoj që ai është lojtari më bestik. Dhe ai merr çdo lloj roli. Dhe ai është i gatshëm edhe vetë sakrifikohet që Rama të bëjë ato që quhen ekuilibrime brenda Partisë Socialiste. Okej. Okay. Tezës është kjo patjetër. Por unë mendoj që nëse Edi Rama vetëm huas që nëse po, jo më psella. Psella ministër është ai deputet është. Jo, s'është ministër. Ah, ministër po, apo ministër. Ministër është psella që ka vetëm huas ai. Ministër për të zënë. Jo, e di çfarë funksionon ka ky ministri? Ministër për të zënë opozitën. Si intereson fare? Atë intereson. Atë ka sport. Edi Rama ka vënë një njerëz i cili jo, dakor, po. Ka akses absolut. Unë njeriu ka këtë lloj karakteri, patjetër, pra. Jo, po nuk ka rregull, në rregull. Unë di që Tavlan Balla. Analiza qendron. Tavlan Balla është një njerëz që nuk besoj se në një ministër apo në një drejtues dikasteri apo në një drejtues bashkie i thotë jo, po ti kërkoj favore. Okej. Okay. Pra po të ketë nevoja. Pra nuk ma mendja që Tavlan Balla është kaq pa pushtet. Po, patjetër. Më vonë sepse ka qenë kryetari i grupit parlamentar dhe ka qenë një nga njëjtë kryesorë që bashkë me Tiranën kanë bërë listën e 2021-shit. Për këtë arsye u them që dizenjimi i qeverisjes 2021-2025 ka qenë Rama Balla. Dhe mos harroni një tjetër që Tavlan Balla ka ardhur në PS si trashëgimtar dhe është peshë e rëndë ajo, si trashëgimtar i drejtë për drejtë dhe pasuesi Gramos Ruçit. Atë këtë mos e neglizhoni. Po atë si e shpjegon largimin nga ministria? Po nuk është largim, pra, atë po them, pra, nuk është largim. Unë them që ai krye, jo, unë mendoj që ai krye të njëjtën. Muaj nuk kemi parë. Ky është ministri më i shkurtër i brendshëm. Ai ndoshta po i generali si ka. Po edhe Gramos Rushi. Jo, teknik. Edhe Gramos Rushi ka qenë vetëm 3-4 muaj, 5 muaj ministër.
s'ka qenë Gramoz Ruçi atë periudhën e kohës qepës po thua. Po pra, po. Ajo ishte periudhë tranzicioni, ne po flasim për qeveri reale. Jo, po mirë, po sigurt ti, sigurt ti, sigurt ti ajo teza që sigurt ti ajo teza që thot Galdini që marrveshja Rama Berisha ka hequr edhe kokën e zotit Aulan Balla, meqense ti kërkon, prit, prit, po çojun, po çojun. Meqense ti kërkon qeveri teknike, urdhëro po të sill tre ministra teknik, se të tre ministra të mendosin tani teknik janë ata. Nuk kanë lidhje fare me politik bërjen në thelb. Jo, jo, të lutem. Aulan Balla është njeriu që jam Arianin që vetë Berisha nuk e do qeveri teknik. Është njeriu që u akuzua që u takua me Lulzim Bashën tek ai apartament. Po u akuzua, mund të ishte vërtet ajo. Po më mbas un flas me kujdes tani se nuk është pra Taulant Balla ka qenë pjesë e një marrëveshje paraprake. Marrëveshjet e reja sillin nevojë për shkartisje, ndryshim duash. Tani detyrat i ka marrë Belinda Balluku. Ka që okay, është. Po. Avokat po më na shkruan një mik që po na shikon, po Toyota Yaris apo këto përgjimet në Sky. Kjo është histori e 2019-s. Ah, okay. Në që se do kishte pasur diçka, do kishte evoluar. Sigurisht mo, aty në spakjen ato gjitha, kur të duan i shkarthisin, e heqin plurin letrave. Po, deri tani, letrat nga tregojnë do më thënë që janë kopsitur.